Do të shkojmë në qytetin e Sarandës, aty ku në fakt ka pasur frekuentim të lartë të turistëve edhe gjatë kësaj periudhe të vitit. Do të kemi një komunikim me gazetaren Angela Lushkaj. Angela, mirëmbrëmat, përshëndes. Çfarë po ndodh në Sarandë në këto momente? Ke detin pas te, por gjithashtu edhe 2024 në Mosgaboj, vit në cilin jemi në Prag. Përshëndetje Ilir, Saranda këtë vit po dëshmon më së miri se si festat e fundvitit mund të kalohen buzë detit. Ka patur temperatura jashtëzakonisht të favorshme, i kanë ardhur për shtatë të gjithë organizimit dhe atmosferës që është krijuar posaçërisht për festat e fundvitit. Nga data 6 dhjetor deri në datën 6 janar, Saranda premtonte të ishte edhe një festë e madhe dhe në fakt deri më tani ashtu duket se ka rezultuar. Këto dy ditët e fundit mund të themi që po ndihet vërtet atmosfera e festave. Ka një numër të jashtëzakonshëm njerëzish në rrugë, ka një trafik të rënduar, çfarë dëshmon se Saranda ja ka vlerësuar i gjithë promovimi dhe gjitha kjo ka qenë një test i kaluar me sukses. Saranda po zgjidhet për të kaluar festat e fundvitit. Janë kryeqytetësit ata të cilët më së shumti i lirë zgjodhën Sarandën për të kaluar krishtlindjet dhe të rezervojnë edhe për vitin e ri, por vlen shumë për t'u theksuar se këtë vit kemi të huaj, të cilët kanë dëgjuar për tregun e krishtlindjeve dhe ofertat e hotelierëve këtu dhe kanë rritur për të vizituar Sarandën në një periudhë të tillë të vitit. Në fakt, në përgjithësi ata të huaj vijnë nga vende të ftohta, duan të kalojnë diçka ndryshe për festat e fundvitit, jo borë, jo temperaturat të ulta siç janë mësuar në vendet e tyre, por buzë detit me këtë atmosferë të jashtëzakonshme që është krijuar këtë vit. Deri në orët e vona të mbrëmjes apo në orët e para të mëngjesit, shtitorja buzë detit është plot e përplot e mbushur me njerëz që shijojnë në mbrëmjet e tyre pranë shtëpizave të ngritura këtu. Padyshim që në ditët e fundit edhe koncertet kanë qenë thuajse të përnatshme, ndërsa gjithçka ka nisur të bëhet gati që sot për koncertin e madh festiv të datës 31 dhjetor. Kështu që e gjitha është një atmosferë këndshme. Ndoshta edhe ata qytetarë të cilët nuk kanë dalë, nuk e kanë frekuentuar ai shumë pjesën e fshatit të festave që është krijuar buzë detit, këto ditët e fundit po nxitojnë për ta shijuar e për ta prekur nga afër gjithë sa do pak. Një atmosferë që i ka prekur që gjithë sarandiotët, po dhe ata të cilët ndoshta për herë të parë zgjedhin të vizitojnë Sarandën në dimër. E gjithë vija e parë e hoteleve vlen për të theksuar se ka dalë në mas të madhe me një ofertë prej 25.000 lek të vjetra për akomodim dhe për duke përfshirë edhe mëngjesin aty, kështu që oferta e tilla nga Sarandë pa tjetër që joshin pushuesit, sepse janë të ralla. Nuk janë mësuar pushuesit vinë Sarandë dhe të paguajnë me shifra tila, duke qenë se Saranda është në destinacion që gjatë muajve të verës ka çmime të kripura, tani më në 10 orë mund të shijojmë Sarandën me një atmosferë ndryshe, por edhe shumë të lirë. Oferta nga hotelet, me sa duke Saranda nuk do tjetë destinacion vetëm gjatë muajve të verës, por edhe gjatë dimri. Dhe do të pyesja, Angela, pak më parë se turistët më së shumti vijnë nga vendet ftohta, pra nga vende nordike. Sa janë temperaturat në momentin që flasim në Sarandë? Të shikoj të veshur lehtë. Aktualisht nuk di të them sa janë temperaturat, por besoj që duhet jenë tek 12-13 gradë. E gjithë java e fundit ka qenë mesatarisht 20 gradë, kështu që her pas herë Ilir kemi patur edhe nga ata që kanë sfiduar ujrat e dhjetorit dhe janë larë, kështu që i gjithë dhjetori, përmenda i ka shkuar shumë për 7, edhe moti, ka bërë vetëm një javë, ka patur rreshje shiu, jo intensive, por mjaftueshëm për të prishur bukurin e kësaj atmosfere. Pastaj pjesa tjetër ka qenë një diell gjatë gjithë ditës, atmosferë e jashtëzakonshme, ndihmuar patjetër nga kushtet atmosferike që kanë qenë jashtëzakonisht favorshme, kështu që Saranda në përgjithësi është një qytet i ngrohtë, është jashtëzakonisht i ngrohtë, por që ka rastësisht të jetë i ngrohtë edhe këtë dhjetor për të lënë gjithë qytetarët edhe pushuesit ta shijojnë atmosferën e krijuar këtu. Angela, falenderoj shumë për këtë komunikim të drejtë për drejtë. Isha me Angela Lushkën nga qyteti Sarandës. Saranda duket se është kthyer në destinacion edhe gjatë kësaj periudhe të vitit. Ashtu siç konfirmoi edhe kolegja Lushka, duket se ofertat janë të shumta nga hotelet për këtë periudhë të vitit për të pasur sa më shumë turistë. Turistë në fakt, të cilët vinë më së shumti nga vendet nordike. Temperatura 12 gradë për ta në një farë mënyrë është pranverë.